Unë a dhe në dhe shok të në, atë farë synin e njësë që kur shë konfliktin Iran-Izrael. Në më thëmë pronë, si a e ke për cjallë të Twitterin e? I ra, Kush Ira? ra? Katë të rësatë, këmë nejtë Twitter me këshirë kush Ira, ra, ku i ra. Ma shumë Izraeli u konë i angazhum me që Twitter, pa që e Izraeli militarje, e Irani për më nejtë. Ma shumë u konë i angazhum me gjuj Twitter, me ironi, me satirë, këndër Izraelit në Twitter, se sa që u konë të bo me raketa. Në më thonë, për mua edhe aspekti i bektashive, është tendenca e reformatorve përëndimor për islamin. Da, këta dojnë me, me reformu islamin. A ke bada këta grupi dhe qanit, që apë thëjnë, na për dojmë që atë islamin tradicional. A për këptan, islamin tradicional që i kanë shku, kanë pi i rakimas bajramit, kur kanë arpi gjamiz bashkë, këj muslimoni që u kanë gjami, edhe me këtë katolikin për herë Kështu që kanë pirahi bash. Ç'ka islami tradicional që lypin ata. Dë dënjë, këta janë të lypni islam i cili nuk është po aq fundamental, nuk do të ka besimtarë dhe ndjekës që nuk janë fundamental në bërthamën e, e, e fesë, po janë më liberalë dhe janë më ma fluid, më të manipulueshëm. Kto ku e gjejn? E gjejn pikërisht Bektashit. Do të thonë është in line me pasqyrën e njëjtë që përkundër kështrimeve që i ndihmën media Amerika pilot Iranit më zgabosë të mytyun e gjë. Tu ka ekzistuar marrveshja që ka të thotë që to koordinata gjunja 2300 raketash aty atë na i kena ajk gjinë në anën e zbon zullum kur zhoa jo dhe rrina për në Twitter na prom. Zja, a, a, a ke, me përcjell diskursin. Ky po gjun Twitter i Iranit, ky po gjun Twitter i Izraelit. Ngjashëm edhe këtu. Do të thon kanali për me pruni islam modern që është i pranueshëm me vlerat perëndimore, është tendencat që mund me e bëvë vetëm përmes bektashive. Pse se bektashit janë, mos them, janë zhveshur për islamin, po a i ka 98% parimeve fundamentale islame në praktik, absolutisht jo, pra nda janë, një me gloj komuniteti fluid me cilët mush me bo marveshje, dheri sa i ki e shishën e rakis në tavolinë dhe kretë në regull problemet dhe kryen marveshjet. Dhe thënë, unë e shumë me këtë sy, është një farsë në shtatë edhe aspekti politik, nuk e dina a ka zgjedi, a s'ka zgjedi, a në në prapë të tashkëto si konsumë e fortë, Mirë po është vetëm grupacion dhe, ose sekt me cilin mund me bo këta pajtime dhe marveshje, që kur që e Izraelit, dole aty baba mondi edhe i tha mirë se erda, po këptën, në gjashëm, edhe, edhe përsit në kjoj kriministri Roma, me ta e din që mund me bo në është uh, bashkunim e tila, të na nuk vedi vëllat, edhe në shtetë, midi shtetë të kjo, këtësi, po kësë këtësi, farënësi, kur farë relevancës, ka mund me qenë qështet diplomatike për politikë të më rëndshme, dhe that's it. Maniand fal ndi shumë, i prekën shumë te në më, tonar pak. Po, stas gjithkund sukerton. Kur po exactly, dasham të thandë unë kush gjithkund sukerton, po mëre unë po për jopë për shtypjet e mia, vetëm pas vëritimit që bëjmë, na at the end of the day, të së cilin ieri sot ka një bot kuptim të vetin, çu shë vjen deri te pozicionet që merr i ka rrugtimin e vet. Alla, ja qëllojmë në herë, në herë ja qëllojmë, në erë që lëm, er, ja qëllojmë, er, ja që për më nëjë, atë unë përpichëm me qenë objektiv të të ndrejten edhe nuk duhe emocionalisht e euforikisht më ju kap temave, qoftë komptare, qoftë, ku të dihune, profesionale, fetare, me nëjë që i karën si edukimi edhe dhja, përëndaj qitabët, mashallah, sigur ti që i këtu, i këmë vargazit të shpia, çto rrimat po dalin vetë pashasë sikum sikum me lumë. Sikum sikum me lumë. Po sikum sikum me lumë. Po do të thon na po mundon me ton. Po i bëj kaj po po për zrani çe babgji çe babgji butik gjis di çfarë ai Po do të thon na bibi shola po më nei kemi shumë me dhon diçka që me nxit një lloj pik vështrimi ansora dhe nëse bova kia edhe tinglova si një lloj dezertori ta që spi intereson gjendja e brendshme. Mirë po, ka thonë, ndo këtë është një fjale Aril Aliut, radiallan, hu që të të folio njërëzve marë sa kuptenë, dhe asë lija i keni këtë thonë janë, e më ndoj që në qatë pozicion jemi, të ndërita, në tive shargjon energji, fol, edhe në rretin e ofert familje, se s'po dhe në me eduku këtë populatën, po, edhe në familje, kur ka përshë për nëjtë teme, që ka rezistencë tjerë zakonshme, adin, përse se kur pjekët njërë, kjo shumë, për vetës që jam razjiva, me mu pjekët truni me një pikët, me thonë, e, vë, s'ka, nuk është jeta bardhëzi apo ja, don. Jeta nuk ka bardhëzi, ndron për rrethonave, për përvojave të njerëzit. Prandaj to each his kush kush nëse ka diçka që e nxit, më kisha pas çep, më më, më nxit këtë kjo që folëm atë, edhe nëse zi, jemi ja kemi huç, uh, më nxit sepse po kur njerëz më me menduo për alternativat të çosjes ndaj një problemi, atë më inshallah kemi.